Përshëndetje të ndëruar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Jemi në edicionin informativ në TV Globi. Të ndjekim tani në vazhdim dhe kryetituj të lajmeve. Aksident në Balindol, për pak të përfundoj me epilog fatal. Nona fut të bjen në vetur. Edhe në të top diçka e pazakont, babe bir i sulmojnë policët. Nga sot ka nisur edhe zyrtarisht fushata për zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Maqedoni. Në këto zgjedhje garojnë 14 parti apo koalicione. Bashkimi Evropian, jo tribunal, por gjykate veçantë me seli në Kosovë. Edhe afganët kanë votuar sot për të zgjedhur presidentin e ri, proces ky që do të sjellë edhe transformimin e parë të pushtetit përmes kutisë së votimit. Për këta informacione më gjithësisht dhe të reja të tjera të ditës, do t'ua sjellim pas pak në edicionin informativ. Qëndroni me ne. Në vitin 1991, për herë të parë votova për Maqedoninë e Lirë dhe Sovrane. Në vitin 1994, populli për herë të parë zgjolli presidentin. Prej vitit 1998, dherë më tani, gjithmonë kam realizuar të drejtën time ligjore, vetë të përcaktoj ardhmërinë time. Prej vitit 2004, shpreh vullnetin tim të lirë dhe ndjej se kontribuoj në zhvillimin e vendit tim. Para disa muaj kam mbush 18 vjet. Kështu që tani edhe un do kontribuoj për Maqedoni të suksesshme dhe evropiane. Participoj edhe ti për krijimin e armërisë tënde. Voto sipas bindjes tënde. Dishëm dhe fshekt. FEB, zgjedhje demokraci. Republika e Maqedonisë, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Të drejtë vote ka secili qytetar i moshës madhore i Republikës së Maqedonisë. Të drejtën për të votuar mund ta shfrytëzojnë të gjitha ata të cilët janë të regjistruar në listën e veçantë zgjedhore dhe i cili ka letër njoftim ose pasaport biometrike. Të votohet mundet vetëm një herë, pas kontrollimit të kishtit për praninë e ngjyrës dhe pas nënshkrimit në listën zgjedhore. Secili voton vetë dhe sipas bindjes së vet. Përgjegjësia është e jona. Prandaj secili prej nesh duhet të shfrytëzojë të drejtën e vet për të votuar. Dil me 13 prill dhe voto. FER, zgjedhje demokraci. Republika e Maqedonisë, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. 21 vjeçarja e anë nga Gostivari mbrëm duke tentuar të parkohet me veturën e saj për para derës të shtëpis i ka rënë dhe ka lënduar rënë të bijën e vetë. Vajza është mbajtur për mjekim në klinikën e Shkupit pasi ka përfunduar me frakturë në të dy duartë. 21 vjeçarja e A nga Gostivari mbrëm duke tentuar të parkohet me veturën e saj për para derës së shtëpisë familjare, i ka rënë dhe ka lënduar rënë të bijën e vet. Vajza është mbajtur për mjekim në klinikat e Shkupit, pasi ka përfunduar me frakturë në të dy duart. Sipas SPB Tetov, ngjarja e hidhur ka ndodhur mbrëm rreth orës 19:00 në fshatin Balindol. Nëna ka tentuar të parkojë veturën e tipit Golf për para derës së shtëpisë, ndërsa vajza është munduar ta ndihmojë. Në një moment, duke lëvizur prapa, vozitëse e ka goditur pa mos e vërejtur vajzën që ka përfunduar poshtë veturës. Pas lëndimit, vajza është dërguar në spitalin e Gostivarit, nga ku për shkak të karakterit dhe shkallës së lëndimit, është dërguar për mjekim të mbështetshëm në klinikat e Shkupit. Tetovari 54 vjeçar i dehur ka kërcëluar dhe më pastaj dhe ka sulmuar policët bashkë me djalin e tij 21 vjeçar. Sipas policisë së Tetovës, kaosi ka ndodhur në rrugën Ivo Lolla Ribar. Pasi disa policë kanë shkuar për të ndërhyrë mbi një raport të prishjes së rendit publik. Policia është përpjekur që të legjitimojë 54 vjeçarin e dehur, por ai ka refuzuar dhe ka filluar të fyejë dhe të kërcëlojë policinë. Pas pak kohë është shfaqur edhe djali i tij 21 vjeçari që e, i cili gjithashtu kishte filluar ta sulmojë policinë. Kandidatët presidencial propozojnë formimin në një qëndrimi universal të Maqedonisë sa i përket çështjes së emrit me Greqinë, ku pastaj parashikohet referendum, vendosja e qartë e linjave të kuqesi dhe bisedime konstruktive. Pason bloku i lajmeve mbi aktivitetet e kandidatëve presidencial.
Ka mundësi të vërtet për të hyrë në raundin e dytë nëse fitoj 350.000 votat e shqiptarve. Kjo do të jetë një fitore rëndësishme dhe dëshmi se shqiptarët në Maqedoni janë të organizuar. Theksojmë brëm kandidati PDSH-s për president Ilas Halimi para qytetarëve të Negotinës. Sa i përket pengesave për bojkot, unë dua t'ju tregoj të gjitha tyre që janë ende në dilemë nëse do të shkojnë dhe do të votojnë në këtë zgjedhje, kjo situatë me një kandidat të vetëm shqiptar vështirë se do të përsëritet. Mos i dëgjoni direktivat komuniste që mos dilet në votime. Unë jam i sigurt që ju nuk do t'i bindeni udhëzimeve të Ali Ahmetit, sepse ju keni integritetin dhe ju keni të drejtë për të votuar. Vota juaj për mua është obligim i shenjtë për të qenë më i vendosur në angazhimet e mia, tha Ilas Halimi. Si president e mbrojta dhe du të mbroj unitetin shtetëror të Republikës e Maqedonis, jam president i të gjithë qytetarve, pavarësisht përkacis etnike fetare ose ndonjë përkacie tjetër. Ate e bëra dhe du të vazhdoj të bëj. Këtë e teksoj kandidati për president i koalicionit për Maqedoni më të mirë, Gjorgji Ivanov, në mitingu në Kumanov, duke u kthyer në zhvillimin e shtetit, që si pas ti është rezultati për kushtimi të përbashkët me qeverin, vlerësoj se me reformat të mundshme është kryuar klime e biznesit me tërheqen e investimeve të huaja. Motivi mas si pas ti të vazhdojt me tempo ende më të madhe në pun, është të zvoglimi i papunësis edhe 120 vendet të reja punet të hapura. Para banorve në Kumanov, Ivanov porositi se edhe kras blokadeve nga fqinjë jugor, Republika e Maqedonis, betet e përkushtua në antarësimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kandidati presidencial i LSDM, Stevo Pendarovski, pas takimit në Vevçani, ka shkuar për në ohër. Para të pranishmëve u kthyen disa pika nga programi i tij me të cilën kërkon mandat presidencial, duke i kritikuar gjendjet në shtet. Fillimisht ka vizituar kishën e qytet, ndërsa në çarshinë e vjetër në ohër është pritur nga një numër i madh i qytetarëve. Ka hyrë edhe në teqen e Ohrit, si edhe ka pirë çaj në çajtoren e Ohrit. Dy herë brenda 13 ditëve jam tek ju, pasi ju jeni burimi i demokracisë dhe ideve të lira. Dhe jam i bindur se me 13 mars do të arrij lajme të mira, tha Stevo Pendarovski në Vevçani. Prej sot fillon fushata parazgjedhore për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 27 prillit. Në garë për 123 ulset e parlamentit janë përfshirë 1402 kandidat, në 6 njësi zgjedhore dhe 3 njësi zgjedhore në diasporë. Tha që e filloi fushatën me vizit të Vari Arben Gjaferit, BDI me tubim qëndror në Slupçan, kurse RDK do të niset nga Kumanova. Sot në të njëjtën kohë në ora 14, Bashkimi Demokratik për Integrim ka nisë fushatën parazgjedhore në moto bashk më mirë, bashk më të fort, bashk për në Europë në shtëpinë alfabetit në manastir për zonën 5, në Poroj ku mbajtën ligjeratat e para të Universitetit të Tetovës për zonën 6, në Muzeun e Lirisë në Shku për zonën 1 dhe në ora 20 në Stupçan të Likovës me tubim qëndror, ku do merë pjesë edhe kryetari kësaj partije, Ali Ahmeti. Rilindja demokratike kombëtare do të mbajë konventën promovuese të kandidatëve për deputet në Parlamentin e Maqedonisë në Kumanov. Tubimi do të mbahet të dielën 6 prill 2014 në Qendrën për Kulturë në Kumanov, duke filluar nga ora 16:00. Në konvent do të promovohen mbartësit e listave dhe kandidatët për deputet nga njësi zgjedhore numër 7, 6, 5, 2 dhe 1. RDK ka ftuar simpatizuesit që të marrin pjesë në konvent. Në vigjilje të fushatës zgjedhore parlamentare, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi bëri omazhe pranvarit të ndjerit të Arben Gjaferi. Një ditë më parë, lideri i PDSH-s Mendu Thaçi para qytetarëve të Negotinës tha se qëllimi i PDSH-s është që të rrëzojë BDI-n prej qeverisë, duke theksuar se nuk do të preket askush nga vendet e punës. Ta rrëzojmë prej pushtetit Ali Ahmetin dhe të mos prekim asnjë shqiptar tjetër, as polic, as administrator, as profesor, as pedagog, as kënd. Hapur u them të gjithë shqiptarëve që janë të punësuar në institucione, pavarësisht cilës parti takojnë, jeni të përkulur, unë nënçmojnë Maqedonasit. Fitoria PDSH-s do t'u akthej juve krenarin, tha Mendu Thaçi. Është hapur në prani të shumë të rinjve Gostivaras shtabi i forumit rinor të BDI-s. Ky shtab është hapur pranë objektit të komunës së Gostivarit. Me këtë rast është zhvilluar edhe një aktivitet. Prezent në aktivitetit ishte shefi i shtabit të BDI-s në Gostivar, Nevzat Bejta, kandidatët për deputet nga Gostivari, kryetari i forumit rinor të BDI-s në Gostivar, Valdet Gjaferi dhe shefi i shtabit të forumit të rinjve, Visar Ustemi. Hapja e forumit është ndjekur nga shumë të rinj të Gostivarit dhe më gjërë, e sidomos nga ata të rinj të prirur për të bërë pjesë e politikës. Prej sonte fillon aktiviteti parazgjedhor të zgjedhjeve parlamentare,
Sonte në patë mraz të hapim me shtabin e forumit rinor të bashkimit demokratik për integrim. I kemi hapur 26 shtabe zgjedhore në nivel komunal. I kemi pregatitur platformën tonë politike për zgjedhjet parlamentare. Kemi një afërsi shumë të madhe me qytetarët, për shkak se na kemi realizuar programet e më hershme që u kemi premtuar qytetarëve. Unë si kryetar komune dhe si shef shtabi do t'i realizoj të gjitha programet, të gjitha premtimet të cilat ju kemi premtuar, qoftë në nivelin lokal, ashtu dhe qendror, e i ftoj qytetarët të bashkangjiten radhëve të bashkimit demokratik për integrim. Fushatën për zgjedhjet parlamentare sot e ka nisur edhe VMRO dhe LSDM Degët Gostivar. Gjatë ditës së sotme në termin të njëjtë në selitë këtyre partive është mbajtur nga një presë konferencë për media. Posa kuvame izborite da bidat fer i demokratski, za što nije od naša strana će doprineseme. Ona što sega možeme da go kažeme, e deka imame istorijska šansa da svrtime nov lis, и да го поразиме погубното владење што оваа власт го практикува последниве 8 години. Сада сама ќе понуди нови политики, програма насочена за и кон сите граѓани. Очекуваме на 13 април да ја испратиме првата порака, за да на 27 април и конечно да ја преземеме власта. Подготвени сме тоа да го направиме и да ја преземеме одговорноста за иднината на Република Македонија. Во изминатиот период посетивме многу домови и семејства и поделивме отчети и програми за досега сработеното. Народот широко не прифати и покажа дека ВМРО-ДПМН е партија која има довербата од граѓаните во Гостивар и партија која уште еднаш извојува убедлива победа како на председателските, така и на парламентарните избори. Неизберна е честа почитувани да се биде дел од кандидатската листа на ВМРО-ДПМН и ми представува особено чест и задоволство што јас, Сашо Ачимовски, сум дел од неа. Делот успешните, амбициозните, креативните, од оние кои напразно не ветуваат, а ветеното секогаш го исполнуваат. Комисиони Штетрор и Згједјеве информои се për vëzhgimin e zgjedhjeve presidenciale dhe të parakoshme parlamentare janë akredituar 3.292 vëzhgues vendor dhe 265 të huaj. Në kuadrë të këti misioni janë akredituar edhe 213 përkthyes. Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve informoi se për vëzhgimin e zgjedhjeve presidenciale dhe të parakoshme parlamentare janë akredituar 3.292 vëzhgues vendor dhe 265 të huaj. Në kuadrë të këtij misioni janë akredituar edhe 213 përkthyes. Sipas të dhënave në faqen e KSZ-s, shoqata jo qeveritare MOST ka akredituar 1.777 vëzhgues. Shoqata qytetare për demokraci dhe ngritjen e vetëdijes qytetare Lëvizja Vepro ka akredituar 1.500 vëzhgues. Qendra për zhvillimin e medjave me 9 vëzhgues dhe shoqata tjera me numër më të vogël vëzhguesish. Nga misioni OSB-s janë akredituar 41 vëzhgues dhe 146 përkthyes. OSB-ja me 91 vëzhgues, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me 27 vëzhgues dhe 54 përkthyes. Misioni Bashkimit Evropian me 27 vëzhgues, si dhe ambasadat e vendeve të rajonit dhe vende tjera me numër më të vogël të vëzhguesve. Këto të dhëna janë për të akredituar vetëm për raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale, që do të mbahen me 13 prill, ndërsa fati për akreditimin dhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare vazhdon deri me 22 prill. Misioni vëzhgues i OSB-s do të udhëhiqen nga diplomati gjerman Gerd Ahrens, i cili për së dyti herë monitoron procesin e zgjedhjeve në Maqedoni. Candice Miller, kongresmena amerikane e cila kryeson me grupin për miqësi me Maqedoninë, paralajmëroi rezolutë të re për përkrahje të pranimit të Maqedonisë në NATO. Rezoluta vjen pas letrës të cilën 40 kongresmenët e dërguan deri te sekretari shtetror i SBA-ve John Kerry, në të cilën kërkuan pranim të Maqedonisë dhe Malit të Zi në NATO, në samitin e Britanisë së Madhe në shtator. Maqedonia ishte njëra nga vendet e para të cilët i ofruan SBA-s për kraje pas ulmeve të 11 shtatorit, antar lojal dhe efikas i përpjekjeve siguruese ndërkombëtare dhe është më shumë se kandidati i denjë për antarësim në NATO. Nga viti 1993,
Maqedonia ishte përkushtuar në pranimin e NATO-s dhe ushtarët e saj shërbejnë së bashku me ushtarët e NATO-s në zonat luftërake në përbot. Ajo është kompi krenuar i cili ndam vlerat tona dhe përkushtimin drejt lirisë dhe demokracisë. Për atë, si kryesues me grupin për Maqedoninë dhe amerikanët e Maqedonisë në Kongres, theksoj se Maqedonia ka kontribuar dhe ende kontribuon drejt NATO-s dhe fuqishëm e përkra pranimin e saj. Në organizata siguruese ndërkombëtare shkruhet në kumtesën e kongresmenes Miller të publikuar mbrëm me rastin e paralajmërimit të rezolutës së rrethit të Kongresit, e cila pritet të prezantohet së shpejti. Miller, republikanja nga Michigani, kohë më parë mbajti fjalim në Kongres të organizuar së bashku për promovimin e kandidimit të Maqedonisë, Malit të Zi, Bosnjës e Hercegovinës, Gjorgjisë dhe Kosovës për pranim në NATO, përkatësisht për hapjen e procesit MAP dhe pranim në programin Partneritet për Paqe. Thirrjet për riaktivizim të zgjerimit e NATO-s filluan në SBA pas fillimit të krizës në Ukrainë. Bashkimi Evropian konfirmon edhe zyrtarisht qëllimin për themelimin e një gjykate të veçantë e cila do të merret me dyshimet për krimet e luftës në Kosovë. Në një përgjigje me shkrim për RTK nga zyra e Bashkimit Evropian, sqarojnë se Bashkimi Evropian nuk është duke propozuar themelimin e një tribunali, por të një gjykate të veçantë brenda sistemit gjyqësor të Kosovës. Bashkimi Evropian konfirmon edhe zyrtarisht qëllimin për themelimin e një gjykate të veçantë e cila do të merre me dyshimet për krime lufte në Kosovë. Bashkimi Evropian sqaron se ajo nuk është duke propozuar themelimin e një tribunali, por të një gjykate të veçantë brenda sistemit gjyqësor të Kosovës. Kjo gjykatë do të ishte bazë në Kosovë për sesionet e ndjeshme, duke përfshirë dëgjimin e dëshmitarëve do të zhvillohet jashtë vendit, duke marrë parasysh natyrën e dyshimeve. Së dyti, kjo gjykatë nuk është për Kosovën, ushtrinë çlirimtare të Kosovës apo natyrën e luftës, por ka të bëjë me hetimin e dyshimeve për akte të rënda kriminale të individëve. Gjykata do të formohet pas këmbimit të letrave për task forcën speciale të hetimeve dhe mandatit e ULEX-it ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian dhe miratim të tyre nga ana e kuvendit, thuhet në përgjigjen me shkrim të zyrës së Bashkimit Evropian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i sugjerojnë Kuvendit të Shqipërisë që në projekt ligjin për dënimin e personave që marrin pjesë në një konflikt armatosur në një shtet të huaj të parashikohet dënim me 15 vite burg për nxitje dhe furnizim me pajisjet e mbështetjet materiale. Në rekomandimet e hartuara nga misioni Obdati i Departamentit të Drejtësisë së SBA-s sugjerohet gjithashtu që të kriminalizohet edhe pjesëmarrja në trajnime të organizuara nga organizatat ushtarake ose paraushtarake të përfshira në një konflikt armatosur. Një tjetër rekomandim është edhe ristrukturimi i neneve në mënyrë që situatet e përjashtimit nga përgjegjësia penale të rënditen në mënyrë të veçantë dhe të jenë më të qarta. Në funksion të njëjtit qëllim, deputetëve shqiptar ju rekomandohet që në projekt ligj termi përdorur luftarake të zëvendësohet me ushtarake, si edhe të shtohet edhe para ushtarake. Këto ndryshime do të bëjnë të qartë që në fushën e veprimit të dispozitave të përfshihen të gjithë organizatat që marrin pjesë në një konflikt armatosur, pavarësisht nëse përfaqësojnë apo jo forcat armatosura zyrtare të një shteti. Për këtë arsye, edhe titujt e dispozitave duhet ndryshohen për të hequr çdo referencë tek veprimet luftarake, shprehet Optat. Në raportin që është dërguar Kuvendit të Shqipërisë, nuk mungon as përgëzimi për atë grup deputetësh që morën iniciativë ligjore për të parashikuar dënimin me burgim të personave që marrin pjesë në një konflikt armatosur jashtë territorit të Shqipërisë. Rreth një muaj më parë, një grup deputetësh të PS, LSI e PDI-u depozituan për miratim në Kuvend një projekt ligj që parashikon dënimin me burgim nga 3 deri 8 vjet për pjesëmarrjen në një konflikt armatosur që zhvillohet në territorin e një shteti të huaj, si edhe dënimin me 5 deri 10 vjet burgim, kur kjo vepër penale kryhet me qëllim përmbysjen e rendit kushtetues ose shkeljen e integritetit territorial të një shteti të huaj, ndërkohë që nxitjen, rekrutimin apo financimin për pjesëmarrjen në këto veprime luftarake propozohet të dënohen nga 15 deri 5 vjet burg. Të nderuar shikues, në vazhdim u asjellim bllokun e lajmeve nga arena ndërkombëtare. Ti ndjekim së bashku. Rëdim 10 milion banor të Afganistanit me të drejtë vote sot do të zgjedhin president të ri të shtetit mes 11 kandidatëve të propozuar. Lajmëroi DPA, presidenti Hamid Karzai, i cili u dhëheq me shtetin mbi 12 vjet pas rënjes së regjimit të talebanëve, nuk ka të drejtë për mandat të ri. Këto zgjedhje do të paraqesin tranzicion të parë demokratik të pushtetit në historinë e Afganistanit. Analistët vlerësojnë se në këto zgjedhje të treta presidenciale në Afganistan, garazimi i regjimit taleban, shanset më të mëdha për fitore kanë lideri opozitës dhe ish ministri punëve të jashme, Abdullah Abdullah.
Tërmet me intensitet prej 5.6 balësh si pas shkallës së Richterit e goditi pjesën jugore të Greqisë, kumtoi Instituti për Gjeodinamik në Athinë. Nuk ka informata për dëme materiale të shkaktuara ose viktima. Epiqendra e dritjes ka qenë 28 km në lindje të ishullit Hitra dhe rreth 89 km në jug të Athinës. Babai ushtari që vrau tre koleg në bazën amerikane për pare se të vriste veten e ti, deklaroi se i biri duhet të ketë pasur çrregullime mendore. Ivan Lopez ka bërë thirrje për lutje për tre ushtarët që humbën jetën nga dore e djalit të ti, në bazën Fort Hood të mërkurën në Texas. I mbir nuk duhet të kenë qenë në rregull nga mendja, ai nuk ishte ashtu, thot jati ushtarit në një letër dërguar nga shtëpia e familjes në Puerto Rico të premten. Ndërkohë një hetues ushtarak deklaroi të premten se ekzistojnë prova se ushtari i ka pasur një debat para se të hapte zjarë, duke vrarë 3 dhe plagosur 16 persona të tjerë. Gostivari ka pasur humbje nga Vardari me rezultat 0-2 në javën e 26 të ligës së parë. Me lojtë të zbedh dhe pa interes nga ana e lojtarve, dy golat kanë qenë dhurat për tifozët e pak që prezentuan në ndeshjen e sotme. Trajneri i Gostivarit është shprehur i zhgënjur nga rezultati, i cili sipas tij nuk është i rajt, duke marrë përbas angazhimin e lojtarve në teren. Što da kažem, eve vidov te pak so deca prosek 20 godini go nadigrat me za mene Vardar. Vardar slučajno dojde do pobedata so naši greški. Žalam što нашите момци изгина на терен. Вардар еве се радува. Жално за Вардар, ваков слаб, криминален, со финанси милион и пол евра. Нашите играчи со 100.000 евра годишно. Ова докажавме дека срцето го дадо децата на теренот. Овако Вардар не сум го вишол во ниједен живот во моите 65 години да игра слабо. Меѓу тоа среќата ги послужи. Të nderuar shikues, tu kemi përfunduar dhe me këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe që zgjodhët televizionin Globi për të informuar. Bashk, natën e mirë!